de tenir dues Friend of the Year i amb suevesh për të parë dhe të gjuar nëse ka diçka nga ana juaj për të thënë. Po. Unë ngritën tre duar njëra mbas tjetrës në të njëjtin vend, kështu që unë thash po, ti duhet të jesh po. I në sportit rënd që u çove veti pari, kështu që foltesh. Jo, faktikisht po më shikojem sy dhe jo, okay, mora kurajën u çova. Është në fakt emocion sepse kemi 8 vite që nuk shihemi bashkë, herën e fundit u pamë po për të njëjtën arsye për sportin, sepse isha ke konventa e famshme, që më shumë ja pa sharrin se hajrin. Po gjithë këto burra, këto kolegët e mi me fjalë, ne praktikisht jemi pak a shumë ato drejtuesat e një komunitetit, sepse janë të regjistruar diku 25.000 sportista, dhe sikur të ketë një nanë, një baba, një vllaj, motër, bën 100.000 vet. 100.000 vet janë 10 deputet zoti kryeministër, por ne gëzojmë më pak drejta se komunitetet fetare, më pak drejta se shoqatat e LGBT-s, më pak drejta se çdo kush që ne kemi me mundësitë tona kemi ndërruar flamurin kombëtar. Tani po ju dëgjosha me shumë vëmendje, pak a shumë një program si që ishte para 8 viteve, ma i zhvillum, u knaqa shumë, po më duket se implementimi do tjetë i fështirë, sepse nuk shofa si gjakë konkrete. Gjdo sportist je për inin e ti, vitet ma të bukrat jetë sportit për të nëru flamurin komtar, dhe në fund të karrierës, gjenet pa as një loj punet, pa as një loj të ardhën ashtë sociale, si që thatë dhe juve ma përpara, dhe sektori shtetënor është i vetmi ku mund punësohen sportistat, në qofë se ato nuk kanë bani gjatë tjetër në jetën e tyne. Tani, une kam përpara kolegët e mi sportista që vazhdojnë me qenë sportista, dhe ju garantoj që kur të marojnë sportin, kur të marojnë takati, si i thëjmë në Shkodër, ata do meten si me kenë peshku pa ujë në qofë se vazhdojmë në këtë rukëtim. Sepse kam nga përvoja personale. Me të tretë, profesori, se profesorat rras vetën Fedi, presidentin Komitet Olimpik, nuk e përmend në emnin e kickboxit, po unë i kam sell 14 medalje për 8 vite Shqipëris, dhe nuk kam marrë asi lek nga fondi grant. Dhe kjo, une nuk du me vu gishtin asë përse, sepse fajn duhet me gjithë vetë drejtusat atje. Por unë jam shumë i prekupum, sepse unë si arbis, në tani në moshën 25 vjeçare, jam në pot njëtat kondita, si kur isha në vitin 2013, zoti kryeministër, dhe ju bat një artikull për mu, dhe jam drejt rrugës, po të të njëtë të histori, si kur kishim të vetmin kampion olimpik Ymir Pampurin, dhe vdiq duke qenë roje parkingut. Une jam në të njëtë atë kondita, do tjetë Izmir njëtë atë kondita, do tjenë Brikencalja njëtë atë kondita, do tjenë Erkan Qerima njëtë atë kondita. Une nuk kam ardhë për me bë oponencë, kam ardhë për me thanë ato që i kam thanë në gjdo vend, në gjdo mledhje, në Komitet Olimpik, nuk jam dëgju, mu dharë asi që t'ja thamë edhe herë zotit kryeministër, dhe kjo me jep një loj emocionit dhe shpresoj që t'kem një loj më mbështetjet. Ju falenderit.